Përshëndetje nga unë Skerdi Pasha, jemi në ambientet e Royal Fitness Club. Në puntatën e sotme do realizojmë disa ushtrime për muskulin e pulpës, pra për muskulin gastrocnemius. Jo më kotë, u jam pozicionuar ke makineria Calf Machine. Pra është një makineria e cila na ofron më së miri fokusimin për të tonifikuar muskulit e pulpës. Ne do realizojmë disa mënyra përsëritjesh, setësh të kombinuara, të kjo makineri. Realizojmë setin e parë në përmjet metodës 21, pra me tre këndët të ndryshme nga 7 përsëritje. Vejmë një peshë relativisht jo të rëndë, të jetë një peshë më dëruar, që të na mundësoj realizimin e ushtrimit, pozicionohemi, pra realizojmë 7 përsëritje të para, pra 7 përsëritje të para janë nga këndi i thellësisë dhe në këndin normal. Pra nga këndi i thellësisë dhe në këndin normal. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nga këndi normal, kalojmë në këndin në sipër, 7 përsëritje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhe 7-qa e tretë është në këndin gjithë përfshirës, pra nga thellësia e poshme deri në këndin e sipër. 1, pra bëhet lëvizje e plot. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra, përfunduam serinë e parë nëpërmjet metodës 21 në realizimin e këndeve të ndryshme. Pra, në tre kënde të ndryshme. Pra, duke i dhënë ngarkesën nëpërmjet këndeve të ndryshme. Kalojmë sërish me metodën 21, po duke përdorur pozicionime të ndryshme të muskulit, pra të pjesës së majës së këmbës, kur pozicionimi i majës së këmbës diferencon pjesëmarrjen e muskujve të pulpës, pra të muskulit gastrocnemius. Pra, fillojmë shtaqen e parë me majat nga brenda. Pra, në këtë moment ne aktivizojmë më së tepërmi pjesën e jashtme të muskulit të pulpës. Pra, pozicionohemi, majën nga brenda dhe bëjmë një lëvizje të tillë për 7 përsëritjesh. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalojmë në metodën bazë, pra kapim pjesën qendrore dhe kryesisht komplet pulpën nëpërmjet 7 përsëritjeve. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pozicionojmë këndin e tretë me majat nga jashtë, ku më së tepërmi aktivizohet pjesa e brendshme e muskulit të pulpës. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra, përfunduam dhe serinë e dytë nëpërmjet metodës 21 me pozicionim të ndryshëm të majës së këmbës, ku secili pozicionim kishte një qëllim të caktuar. Realizojmë edhe dy herë të tjera, pra realizojmë edhe dy sete të tjera, pra 4 sete të metodës 21. Pulpa është një muskul i cili është i përbërë nga fibrat kuqe dhe duhet punohet me përsëritje të larta dhe kohë pushimi të shkurtër dhe me kënde sa më të larmishme që të përfshi të kemë një gjithë përfshirje të muskulit të pulpës. Muskujt sa më afër tokës jenë, aq më të fortë janë dhe aq më shpesh duhen punuar. Muskujt e pulpës duhen punuar 3 herë në javë në mënyrë të tillë që ne të kemi rendiment. Kalojmë te ushtrimi tjetër. Pra kalojmë te presa vertikale. Ulemi. Mbajmë pak gjunjët e thyrë dhe bëjmë këtë lëvizje. Pra, një këndi ndërmjet kërcirit dhe kofshës nuk duhet të ndryshojë. Pra, duhet të rrijë i njëjtë. Pra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Realizojmë një numër të lartë përsëritjesh. Pra, 15, 20 përsëritje.
Dhe të kemi parasysh e këndi mos lëviz. Pra, realizojmë 15 deri 20 përsëritje. Cila është diferenca e ushtrimit parë me ushtrimin e dytë? Diferenca pa fare qartë që muskuli, pra pjesa e gjuhit, ishte e përkullur. Në momentin që ne realizojmë muskuj për pulpën në mënyrë me gjuhit të përkullur, përfshihet edhe muskuli tibialis. Pra, përfshihet edhe muskuli i kërcimit më së tepërmi. Realizojmë dhe një seri tjetër me një numër të lartë përsëritjesh që ju të evidentoni dhe pjesëmarrjen e muskulit të kërcimit, pra muskulin tibialis. Sepse edhe muskulit e kërcimit, pra pjesa e përparme, po i kanë një rëndësi. Përfunduam dhe me ushtrimin e dytë. Kalojmë te ushtrimi i tretë. Pozicionohemi ke makineria Smith Machine-it. Ulemi. Dhe me njërën këmbë bëjmë të lëvizje. Mund përdori edhe step në mënyrë të tillë që lëvizja të bëhet sa më e plot, po edhe pa praninë e një stepi. Pra, pozicionohemi dhe bëjmë një lëvizje të tillë. Vetëm me majën e këmbës. Pra, këtu kapet, pra nëse në ushtrimin e parë kapë muskulin e pulpës, në ushtrimin e dytë kapë muskulin e tibialis të kërcimit, në këtë ushtrim ne kapim soleusin. Pra është një muskul poshtë muskulit pulpës, ndërmjet tendinit edhe muskulit pulpës, i cili quhet soleus. Pra realizojmë një numër të lartë përsëritjesh. Duket fare qartë që edhe ritmi duhet pak sa i shpejtë, sepse vetë ky ritëm aktivizon më së miri muskulin soleus. Kalojmë pra me këmbën tjetër dhe bëjmë të lëvizje. Ushtrimi i tretë është një ushtrim unilateral, pra që realizohet njëherë me njërën gjymtyrë, njëherë me gjymtyrën tjetër, në mënyrë të tillë që ne t'i aktivizojmë të dyja pulpat një lloj, sepse gjithmonë kur ne realizojmë ushtrimet me të dyja këmbët njëkohësisht, më së tepërmi përfshihet ai muskul, ajo këmbë, ai krah që është më i fortë dhe mund na krijohet një asimetri. Për çështje simetrie ne realizojmë ushtrimet, pra gjithmonë gjatë programeve të mia ushtrimin e fundit përpiqem të realizoj me njërën gjymtyr. Pra, realizuam ushtrimin e parë, i cili ishte për muskulin e pulpës, gastrocnemiusi, realizuam ushtrimin e dytë, i cili ishte për muskulin tibialis të kërcirit, realizuam dhe muskulin dhe ushtrimin e tretë, i cili ishte për muskulin e soleusit. Pulpat janë një muskul shumë i rëndësishëm, sepse ato na mbrojnë në muskulin e kavilës për të mos u dëmtuar, ato na mbajnë në këmbë. Në momentin që pulpat janë të pafuqishme, ngarkesa që duhet mbaj pulpa kalohet në pjesën e sipërme të trupit. Pra shpeshherë ajo ngarkesë që pulpat duhet ta mbajnë kanalizohet, fokusohet te pjesa e fundit të shpinës. Pra pulpat kanë një rëndësi mos i neglizhoni. Krahas anës estetike kanë dhe një rëndësi funksionale. Pulpa duhet punohen ashtu sikurse çdo muskul tjetër, me 4 deri në 5 ushtrime, ashtu sikurse punojmë shpinën, punojmë gjoksin, punojmë krahët. Edhe pulpa duhet të punohen në mënyrë të tillë. Faleminderit për vëmendjen. Kaq kisha për sot. Shikohemi në puntatat e ardhshme.